edhe pse kanë kaluar më shumë se 37 vite nga vdekja e tij, Enver Hoxha vazhdon të jetë një personazh enigmatik. Jeta e shqiptarit më të rëndësishëm të shekullit gjithë është e mbushur plot me mistere dhe kontradikta. Edhe pse ishte një ndër njerëzit më të lexuar, Enver Hoxha ngriti një nga diktaturat më brutale në Shqipëri. Fakti më rëndësishëm është se gjatë regjimit të tij janë ekzekutuar 6027 njerëz, janë burgosur 17, 650 dhe janë internuar mbi 20.000 persona. Gjatë periudhës që ai drejtoi shtetin shqiptar janë vrarë 10 ministra, janë ekzekutuar, burgosur dhe internuar 20 general të ushtrisë shqiptare. Si dhe, nga krijimi i Partisë Komuniste në vitin 1941 deri në vitin 1985, 41 drejtues të kësaj partie janë ekzekutuar, burgosur dhe internuar. Tirana Observer boton sot 50 fakte nga jeta e Enver Hoxhës. Që nga propozimi i çuditshëm ndaj nexhmi e Hoxhës te pasionet, gjërat që urrente më shumë e derite, eliminimet e shokëve të tij më të ngushtë, diktatori Enver Hoxha lindi më 16 tetor të vitit 1908 në qytetin e Gjirokastrës. Ai kishte një vëlla dhe dy motra. Ish diktatori komunist jetoi 76 vjet, 5 muaj e 26 ditë. Enver Hoxha vdiq në 11 prill 1985. Sipas raportit të mjekëve, Hoxha vdiq si pasojë e një ataku në zemër dhe pasoi gjendje koma që në datën 9 prill. Pas dy ditësh ati nuk i funksionoi asnjë organ jetësor duke i sjell vdekjen. Familja e Hoxhës ishte pronare tokash në Gjirokastër dhe në zonën e Dropullit. Ata ishin të besimit islam dhe i përkisnin sektit Bektashin. Në vitin 1930 Hoxha përfundoi liceun francez në qytetin e Korçës me rezultate të larta. Sipas dëshmive, ai ishte nxënës me sjellje të shkëlqyer. Qeveria shqiptare e Ahmet Zogut i dha në vitin 1931 një bursë studimi në Universitetin e Montpellier në Francë, të cilën ai e la përgjysmë. Në Francë shkroi disa artikuj në gazetën L'Humanité me pseudonimin Lulo Malsori, ku denonconte qeverinë e Zogut. Diktatori komunist ka jetuar për gati 5 vjet në disa shtete perëndimore. Por, më shumë ai ka jetuar në Francë dhe Belgjikë. Ai shkoi në Bruxelles dhe filloi punë atje si sekretar privat i konsulit të Shqipërisë. Sipas biografisë komuniste, për shkak të veprimtarisë antizogiste ai shkarkohet nga puna. Në vitin 1936 kthehet në Shqipëri dhe fillon punë si profesor i frëngjishtes në liceun francez të Korçës. Pas pushtimit, në vitin 1939 pushohet nga puna se nuk pranoi të regjistrohej në Partinë Fashiste. Më 8 nëntor 1941, ai mori pjesë në mbledhjen e grupeve komuniste dhe ishte, një nga themeluesit e Partisë Komuniste Shqiptare. Një nga misteret e mëdha të Enver Hoxhës është padyshim dhe ardhja e tij në krye të Partisë Komuniste më 8 nëntor 1941. Në mbledhje ai nuk u caktua të ishte drejtues, ndërkohë që më parë del si lider i komunistëve. Vrasja e Qemal Stafës është një pjesë e errët e historisë së Enver Hoxhës. Edhe pse ish sekretari i Rinisë Komuniste u vra nga pushtuesit Enigm, kanë ngelur arsyet e urdhrit ndaj tij për të shkuar në Vlorë në 5 maj të vitit 1942. Ish diktatori komunist i ka shpëtuar për pak një tentative për vrasje në prill të vitit 1994 në Helmës. Një oficer gjerman i zënë rob arriti të merrte një automatik dhe të rrezikonte seriozisht jetën e Hoxhës. Udhëheqësi komunist u martuar me nexhmi e Xhuglinin nga Dibra më 1 janar të vitit 1945. Nga martesa ata patën 3 fëmijë dhe më pas 7 nipër e mbesa. Pas çlirimit në vitin 1945, Enver Hoxha krijoi gjykatën speciale, e cila dënoi me vdekje qindra intelektual të asa kohe, ndërmjet tyre edhe Bahri Omari, kunati i Hoxhës. 16 deputet të kuvendit të Shqipërisë u ekzekutuan më 10 tetor 1947 nga regjimi komunist. Akuza ndaj tyre ishte se donin të rrëzonin regjimin komunist. Për herë të parë në arenën ndërkombëtare, Enver Hoxha doli në gusht të vitit 1946, kur mori pjesë në konferencën e paqes në Paris si kryetar i qeverisë shqiptare. Për herë të parë Enver Hoxha e ka takuar diktatorin rus Josif Stalin në korrik të vitit 1947, pas një ftesë që i bën për një vizitë në Bashkimin Sovjetik. 5 herë është takuar udhëheqësi komunist me Stalinin. Për herë,
Të fundit ai është takuar në prill të vitit 1951. Enver Hoxha e ka vizituar vetëm një herë Kinën në vitin 1956 dhe është takuar një herë me Mao Zedongun. Udhëtimi i fundit që ka kryer jashtë vendi Enver Hoxha ka qenë në vitin 1960 në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë. Gjatë regjimit të Enver Hoxhës në vitet 1945-1946 në Shqipëri u krye reforma agrare. Një reform kjo që bëri pronar tokash shumicën e fshatarsis, por që ua mori me dhun pronarve duke i shpronësuar. Gjatë regjimit të Hoxhës u bë kolektivizmi i pronës. U zhduk prona private, fshatrat, u kthyen në kooperativa, kurse ndërmarjet e vogla private u shtetëzuan. Në 27 dhjetor 1967, Shqipëria u bë shteti i vetëm në botë ateist. U ndalua besimi në Zot dhe praktikimi i feve. U shkatëruan 2200 kisha dhe xhami që ndodheshin në vendin ton. Gjatë periudhës së tij si drejtues i Partisë së Punës, Enver Hoxha ka pasur vetëm dy aksidente të vogla me makinë, por pa rrezik për jetën. Shërbimet, sekrete të huaja, por edhe individ brenda vendit kanë ndërmarrë aksione për vrasjen e Hoxhës. Por zyrtarisht që nga marrja e pushtetit e derisa vdiq, nuk njihet asnjë atentat i kryer ndaj tij. Sëmundja e tij u mbajtë fshehtë për një kohë të caktuar. Enveri kishte pasur dy hemoragji cerebrale më 1983 dhe 1984, kishte humbur gati krejtësisht syt në mënyrë të pakthyeshme, ndërkohë që dy ditë para vdekjes kishte kaluar edhe infarkt. Tashmë është shkruar mjaft për faktin se diabeti i rënd kishte ndikuar në këtë fund të keq. Humbja progresive e mundësive të tij fizike dhe intelektuale nuk zbuti as pak pushtetin e tij të tmerrshëm, atë pushtet që njerëzit e tij të afërm me një fshehtësi gjithnjë e më të madhe e ruanin deri në absurditet, duke shkaktuar situata tragjike. Më 11 prill të 1985, Enver Hoxha deklarohet zyrtarisht i vdekur. Ceremonia e tij u shoqërua me homazhe madhështore, sa në psikozën e njerëzve u duk se nga ai moment e pas Shqipëria nuk do të kishte më të ardhme. Plot 40 vjet jetoi Enver Hoxha në zonën e ish bllokut. Ai u vendos aty në vitin 1945 në një vilë së bashku me Koçi Xoxhen, por shumë shpejt lëvizi në një tjetër vilë. Ish diktatori komunist kishte shtëpi pushimi pothuajse në të gjitha qytetet më të rëndësishme të vendit. Por dy vendet që ai preferonte më shumë të kalonte pushimet ishte Driloni në Pogradec dhe Vlora. Enver Hoxha ka udhëtuar rrallë me mjetet e transportit ajror. Me avion, Hoxha ka udhëtuar drejt Moskës dhe Pekinit, kurse me helikopter vetëm disa herë, brenda Shqipërisë. Mungesa e udhëtimeve vinte edhe si shkak i izolimit të Shqipërisë nga bota. Hoxha e niste ditën duke lexuar të gjitha gazetat. Çdo mëngjes ati i linin mbi tavolin të gjitha gazetat e vendit, madje edhe ato lokale. Ndërkohë që ai lexonte edhe shtypin ndërkombëtar, veçanërisht prestigjiozën franceze Le Monde, është i vërtetuar fakti se udhëheqësi komunist ka lëvizur me sozi gjallë vizitave që ai bënte në qytete të ndryshme të vendit. Hoxha ka pasur 4 sozi. Për sigurimin e jetës së Enver Hoxhës në udhëtimet jashtë Tiranës, sidomos gjatë pushimeve në malin e Ndajtit, në vilat e plazhit të Durrësit, në Vlorë, Pogradec ose vizitat të ndryshme të vendit, mobilizoi drejtoria e dyl, ose drejtoria e sigurimit të udhëheqjes, garda dhe grupi i sigurimit të afërt. Byroja politike kishte hartuar një rregullore të posaçme, e cila detyronte të gjitha degët e punëve të brendshme në rrethet ku do të kalonte autokolona të qëndronin në gatishmëri numër 1 24 orë përpara dhe për disa orë më pas bllokoi qarkullimi i automjeteve në rrugë. 35. Ajo që është e vërtet në të gjithë këtë histori është fakti se sozit e tij më së shumti ishin manekin, pra njerëz që mbanin veshur brenda makinës. Gjatë udhëtimit vetëm rrobat e tij. Sozit Halim Zano, Agjem Abazi, Kadri, Bregu e Qazim Malaj nuk kanë luajtur kur Enver Hoxhën jashtë hapsirës së brendshme të Mercedesit të zi. Megjithse askush nuk e pranon këtë fakt, zyrtarisht ai ruhet ende madje me fanatizëm si një nga shumë enigmat që kanë shoqëruar regjimin komunist në Shqipëri. Gjatë sundimit të tij janë dënuar 29 ministra, zëvendës ministra dhe drejtues të Partisë së Punës, shumica me akuzën si agjent të shërbimeve sekrete të huaja.
Gjatë 21 viteve të regjimit të tij janë vrarë 9 ministra të qeverive të asaj, kohe dhe një kryeministër. Vdekja e Mehmet Shehut u cilësua si vetëvër, asje, por në fakt la shumë dyshime dhe mistere. Gjatë sundimit të tij, 22 general të ushtrisë shqiptare janë ekzekutuar, përsekutuar dhe dënuar me shumë vite. Burgim. Gjatë sundimit të tij janë ekzekutuar për arsye politike, si armiq të pushtetit ose si bashkëpunëtor të shërbimeve të huaja 6027 persona. Gjatë regjimit të Enver Hoxhës janë burgosur 17650 persona, nga të cilët 1065 persona kanë vdekur në përburgjet e tmerrshme komuniste. Enver Hoxha fliste rrjedhshëm frëngjisht, por njëkohësisht njihte disa gjuhë, huaja si italisht, serbo-kroatisht, rusisht dhe anglisht. Sipas nexhmie Hoxhës, gjëja që urrente më shumë Enver Hoxha ishin borxhet. E kishte në gjak zakonin e gjirokastrës, borxhin nuk e donte, e dinte që borxhi të bënte skllav. Edhe për Titon ashtu thoshte. Kosovarët kanë bërë kaq borxhe me të, madje ata kanë thënë, qanë fëmia në bark të nënës, pra kur do t'i paguajnë këto borxhe. Ka thënë nexhmia Hoxha në intervistën e fundit për Rudina Gjungën. Në biografin që i ka bërë ish diktatorit, Blendi Fevziu e përshkruan Hoxhën si një psikopat paranojak me shumë pak ose aspak tipare pendese që së bashku me gruan e ti organizuan vdekjen e shpejt të cili do që hyri në rrugën e tyre. Në vitet e ti të fundit, shkruan Fevziu, Hoxha jetoi papritmas një jetë të vetmuar, sepse deri në atë kohë ai kishte vrarë shumë nga shokët e ti të luftës, sa që vështirë që tani të kishte dik me të cilin të bisedonte. Udhëheqësi komunist e pësoi infarktin e parë në vitin 1972. Për gati 2 vjet iu, nënshtruar mjekimeve të shumta dhe gjendja e tij u përmirësua në vitin 1974, ai u varros në varrezat e dëshmorëve të kombi. Por në maj të vitit 1992 u zhvarros për t'u vendosur në varrezat e sharës. Organizata e kombeve të bashkuara në muajin prill të vitit 1985 mbajti një minutë heshtje për vdekjen e Enver Hoxhës, ish diktatori komunist u varros në arkivol. Ai e kishte lënë amanet që trupi i tij të mos balsamosej si Lenini. Është zbuluar se gjatë ditës së homazheve atij, iu përgatit një maskë mortore për fytyrën.